Të kaloj? Po ja, mund ta kaloj vetëm këtë vëlla, kam vetëm këtë. Rrofsh, faleminderit. Shumë rrofsh. Sa? Ua! Urime, ti je klienti 1 milion. Qa është? Ke fituar 10.000 euro. Qa kam fituar unë, re? Ua, me një Kinder. 10.000 euro. e. Po, Fitusi, a je ti? A fitoi 10.000 djali? euro. Po. Urime djali këtë çekun 10.000 euro i klienti jonë Dhe me milion. një Kinder. Pse? Isha radhë. Po, dhe e lash ty të parë. Me vërtet? Nuk e di, po, Dam, a isha unë i pari? Po, ti ishe, po ja lirove radhën. Okej, në rregull. Pa problem. Po ke fituar 10.000 euro. Që unë i kam zonë radhën, ta ndaj para, mundem ta ndaj atë unë apo? Tani, ne do të marrim të dhënë aty, emër, mbiemër, numër telefoni, se ti je klient i rregullt këtu tek kjo pikë dhe do pastaj Ja, të unë ndajmë. po dridhem vëlla për zotin. Po ti me një Kinder, qa- ke fituar 10.000 euro. Ti ke gjithë produktet tona? A po tani Isha në rrallë, unë të faktikisht kismeti është i imi, po unë i thash, se më tha kam i kinder, tha ty të ike. Thash Zotin, okej. nuk e unë nuk e di inshallah. Jo, pasu se disha më, Pa të ne keq, jemi për të dy, Zotin. pa të keq më lart, ku e dishe ti? Urime. Të lutem do. Lek ti fitove ti prap djali. Po ku ti lek? Dhe me rregull, me që kalove ti. Ku duhet të shkruaj? Makineria thotë Ja, do t'i marrim të dhënat ne vetëm do na presësh.